Duke shku në Uhud, sprovohet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Uhud, që thot Aisha radiallahu anha, e pyta pejgamberin Allahu dhe i thash, ja Rasulallah, a je sprovohet dhe njëherë në jetën tonë më rëndë se në Uhud? Në Uhud, nga se shejtoni merë pjesë në Uhud, dhe vërtet të thot, o ju njerëz, ka vdekën kënë është mbytë Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, dhe vullneti ushtarë dhe pjerë. Enes ibn Nadr ishte duke shku nga Uhud, i shifë ke sahabët të shpërnda nga se u përhap se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është mbyt. Enes ibn Nadr i tha, nga jeni, nga shkoni? Tha, ka vdek Muhammed, është mbyt Muhammed. Tha, nëse ka vdek Muhammed, çfarë vlere ka jeta pas Muhammedit? Ngritnu dhe vdisni në atë që ka vdek Muhammed. Dhe i tha, o Zot i madh, wallahi unë ta distancona nga atë që e veproj. Pra shok të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe gjithashtu nuk pajtona me atë që e veproj, u shrikët. E të akon se Sa'd ibn Mu'adh, Enes ibn Nadr, agjën Enes ibn Malik, që nuk pat prezentu luftën e Bedrit, ama ja pat don besën Allah. O Zot i madh, nëse ma mundson dhe një herë të takon me armikun, do të tregoj vetën time se sa e du gjennetin tanë. Për ato Sa'd ibn Mu'adh, do t'ja Enes, ka e kemësi, dhe ja Sa'd, pasha Allah në drejtim të Uhudit, e nuhati erën e gjennetit. Në drejtim të Uhudit, e nuhati erën e gjennetit. Lufton të risa, i masakrojnë të mbyturit, në luftën e Uhudit, të risa më shumë se 80 masak, më shumë se 80 pjesë, e dojnë Enes ibn Nadr, nuk e njofin as njoni pe i shokve të vetë për pos më tre vetës. Nga mojët e gisht, nga shenjët e mojët e gishtit,